Trinat që e morë vesh me arbrena. Në shkryja ato, tani? Jo, shkryja dhe gjata. Në shkryja. Të dërshëm vëllezër, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu në falenderojmë dhe vetëm nga i farë dhe ndihmë për këtë. Fillimisht, Zotë është përblevë për nderën dhe respektin. Unë kam folë me ardhrit, mirë pa qenë ju prapa ati, a nuk mundet me thonë hajde ose mës hajde, pa e dashtë edhe ju këta, po. Në më thonë të gjithë juve një nga një Zotë është përblevë. Unë me ardhrin duke pas parasysh që normal është mirë mu konsultu, ju kërë shkon në një vend, me folë diçka, pas vendit ku vendi, edhe unë u konsultova me ardhrin, po diçka që su ka folë fort shumë të ne. Edhe unë të dërshë vëzër, kam bon një jetë me folë për këtu të ju. Nëse analizon mirë, për shembull, sa sahabët janë, ka mendimet ndryshme, po në hazin e Abdulirës, Muhamedi sa një herë ka bërë hazin, vetëm një herë. Në Arafat, ata dietarë thonë kanë qenë prej 120.000 deri 160.000 sahabës. 120.000 numri më pak, deri 160.000. Të ne, o gjallat, unë, edhe shokët e mi, mëse shumë dhe rëndësi, cili sahabe i kena dha? Ebu Bekri një, Omeri dy, Osmani, Aliju. Edhe ata vetë të përgëzuarit me xhenet të katër përmenda dhe Sa'd ibn Abi Waqqas, Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaydullah, Sejid ibn Zejd. Ose i kina dhe sahabe el-Abadile quhen, se fillojnë kitë me Abdullah, i thonë el-Abadile. Se 4 sahabe, djetarët mëdhej, ama djemë të sahabeve të mëdhej. Për shembull Abdullahi, djali Omerit. Abdullahi, për shembull, djali Amr ibn Asit, që i ka zhvillu i ditë. Janë një 50 sahabe që ne shumë i këna përmejnë. Khalid ibn Walidin, apo? Muftetar, Hazreti Hamza, Musab ibn Umair. Ama 120.000 tjerë, ku janë? S'kan tjerë vetëm të sahabe. Edhe sahabët realisht, sahabi dhe me thonë, shoki Muhammedit a.s. Sahabët ndahen di kategori. Sahabe edhe sahabi khadrami. Sahabe, di kush është sahabe? Ai cili e ka pa Muhammedin a.s. Që sikur ne. E ka pa Muhammed. A khadrami, ai cili ka jetu në kohën e Muhammedit, ama asnjë herë s'u ka taku. Sigur, për shembull, e keni dëgjuar një ilahije për para e këtë ishi. Nuk e fol pa drejtën, nuk e ha haramin, në mës të Jemenit Vesel Karani. Të ne e kena ndru pak, sa e ka emrin Owejs el Karni. Ama të ne pak ma shqipi kena po, Vesel Karani. Të dashë vëzë unë sot para ju që kam vendos me fol për dy sahabe. I pare e ka emrin Erkam ibn Abi Erkam, radiyallahu anhu, e i dyte e ka emrin Ikrime ibn Abi Jahl. Me Ebu Jahlin, me thonë dikush që i poskarës aty të dera, ju mlini mu, shpejt, bila një shpulla, një shkel me jadhanet, për shkak terrorizmit që i ka pas kundër Muhammedin a.s. Ama që për djelin ati kena me folë si sahabe.
A keni ndëgju për shembull edhe njëherë dikush ta shpjegon këtë histori? Rrallë herë. Në shtetet arabe ndodh. Ama te ne si popull, ne jo që s'kena dash me fol, po s'na u ka duk ndoshta e udhës. Të ndërshëm vëllezër, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur i boni 40 vjet, ai nga mërzia që i kishte, shkonte në shpellën Hira dhe meditonte nga mërzia që i kishte, shkonte në shpellën 3 muaj, andej në 8 ditë, ka shku ka orë, se nga padrejtësia që i shifte në Mekë. Edhe u mërzit, edhe u largu.